drejtësia në dorë të partisë që mban në arrest liderin e opozitës, pa asnjë fakt dhe pa asnjë akuzë, nuk mban në arrest Veliajin, i cili ka një mal me prova dhe fakte, si dhe akuzë konkrete. E në fakt, si rjedhoj, Veliaj vazhdon me sistemin e ti prej krye hajduti. Në foton numër 1, ANK Architecture SHPK, është subjekti në pronësi të Albana Koçollari, motra e Mirela Koçollari, me detyrë drejtoreshe përgjithshme në drejtorinë e promovimit të qytetit pranë bashkisë Tiranë. Kjo e fundit ka përfshirë kompaninë e motrës së saj duke lidhur kontrata me bashkinë Tiranë. Konkretisht, në foton numër 2 tregohet, kontrata e datës 13 dhjetor 2019 me objekt konsulencë, ekspertizë për vlerësimin e objekteve të dëmtuara nga tërmeti, shkolla e mesme Sami Frashëri.